mënyra se si po negociohet dhe si ecet mëtej në procesin e sheldit detar me Shqipërinë dhe Greqinë. Ne nuk e dim se si është qasja për biznese dhe investimet e pritshme greke, do më dhe në cilat fusha, si do t'jetë partneriteti, a do t'jetë përfitimi i bilaterali njëjt, i barabar, pra ka shumë gjëra që ne duhet i pidim, por pa e pasur informacionin, të mjaftushëm nuk e bëjm dot analizën realiste dhe të... Po si është qasje më tepër deklamative, kjo po thua, jo, e kryeministri? Jo, kryeministri ka një natyrë, dhe këtë nuk e ka vetëm Rama, po në ditët e sotme, kur ne dim, niveli llogaridhënieve dhe institucionet e transparencës janë të bjerura, jo vetëm në Shqipëri, por e them edhe në kontekstin e rajonit ton, ne kemi të pamundur të mendojmë, të gjykojmë se çfarë, le të themi, konçensionesh në thonjza, bën në raportet bilaterale midis dy kryeministrave kur ulen për një çështje. Se dhe për Himarën, ne duhet ta lexojmë drejt situatën. Pse u zgjodh një formulë e tillë? Jo në pipamjen politike, se çdo parti ka të drejtë të sjellë çdo kandidat që dëshiron ajo. Por meqense u mavijua si një çështje e të ashtu quajturit minoritet që s'ka pasur histori para Rence, po u krijua befas në këto 33 vitet. Kur them u krijua, mund të ketë qenë në mendjen e njerëzve se kjo është një çështje që duhet mos por u formalizua në këto 33 vitet. Në historinë e 112 vjeçare të shtetit shqiptar nuk ka pasur një formalizim të ekzistencës së minoritetit në këtë territor të hapësirës administrative të Shqipërisë. Ky u krijua në këtë periudhë të mendershme të 33 viteve të fundit. Dhe këtë duhet jemi të sinqertë. Ne media duhet jemi shumë të sinqertë, se ne nuk bëjmë politikë dhe diplomaci siç bëjnë institucionet. Ne duhet jemi me të vërtetën historike, ne duhet jemi në një qasje. U krijua tani sepse u pranuan vullnetet e vetë shprehura të individëve. U krijua një kontekst i investimentit shpirtëror, politik, ekonomik, financiar, mbi komunitetet caktuara, mbi grupet e targete njerëzore, u përdor statusi i pas status i emigrantve shqiptar të këti entiteti në teritorin e Greqisë, u kryuan konteste të rivalitetit dhe të supermacisë së palës greke mbi shtetin shqiptar, e gjitha këto na evokojnë ato që i thanë në vitin 1919 apo 1914 Nolit, mos zbrit as në Vlorë, as në Durrës ti, se u prishet qefi atyre. E mbani mend, lexojeni, këto janë të historisë. Dhe Noli u mbajt 2 javë nga qeverisit e Shqipërisë në 1914, u mbajt edhe në... Noli? Po Noli, fan Noli, në 1919, më fan, u mbajt në Durrës 2 javë, nuk zbriti nga avioni dhe u kthye prapë në Itali. Janë çështje historike. Ne nuk duhet të rikthehemi, por puna është që sot kemi një status dhe një situatë, një kontekst të ri, i cili padyshim favorizon paritetin midis palëve dhe midis dy vendeve. Se këtë doja të nënvizoja.